e Bisinjus ka siguruar pamjet e banesës ku mbile i kanabis në mbros të artë fjerit. Ajo ishte përshtatur për të kultivuar lëndë narkotike. Ato bëheshin gati për të dalë në treg. Edhe policia ka mundur të identifikoj këtë banes dhe ka vë në pranga gruan e shtëpis dhe djarin e saj, dërse kërë e është shpalur në kërkim bashk me një person tjetër, policia e zbuloj kretë rastës ish banesën, pas i shpenzohe i shumë energji. Përritjen e bimve narkotike në ambjente të brëndshme kërkohet në ndryqim artificial dhe përpasoj kjo familje kishtë e bërë dhe lidhje të palitshme që faturat të mosishin të larta. Për këtë shkelje, policia procedoj dhe tre elektricistët të cilët nuk e kishin denoncuar lidhjen e paliqme. Blut gjetën dhe sekuestrua në cilësine provës materiale 312 fidan të dyshuar kanabis dhe të kultivuara, pa të cilat kanë shërbyar për kultivimin e bimve narkotike, pa për presim dhe gërshër.